Pas ditja së jetës ka që një ngjarje e veçantë në besimin ndaj Zotit për 90 të rinjtë të familisë së Shkodrës, të cilët në meshën e shenjtë drejtuar nga arqipeshvi i Diocezës Shkodër-Pult Monsinjor Angelo Massafra, kanë marrë edhe kungimet e para. Gjatë kësaj meshe, arqipeshvi i Diocezës së Shkodrës ka përcjell një mesazh për gjithë të rinjtë, të cilët kanë kryer edhe këtë proces të rëndësishëm për besimtarët katolik. Atë që unë mora nga Zoti Jezusi, sepse Shëmpalli nuk ka qenë në nëzënësi si apostullë tjere, por pas në vegime, në mergulli, Zoti Jezusi që shka i ka mësuar, atërë thot, atë mësim që mora nga Zoti drejt për drejt, në zemi juve, qëfar mësim? Që Jezusi mori në atë tejnë madhe, para se, se thot, shëngjoni, para se të vëdiste, në ka të rëguar bujarin e dashur e ti deri në fundë. Deri në fundë, qëfar fjallë, në ka dashur deri në fundë. Jo vetë deri në fundë në kryq e në gjallit, deri duke dhuruar vetë vetën, kjo është mërgulli në shenjën e bukës e të verës. Pas meshës së shenjtë, familia e Shkodrës ka organizuar edhe procesionin në rrugët e Shkodrës nga katedralja Shën Shtjefnit, dhe e pran kishës franciskane. Besoj që urimi më i përzemër të shkon në mënyrë të veçantë fëmijëve që sot për herë të parë kanë marrë Krishtin në zemër. Mos harroni se duhet me kenë dëshmitar të këtij gëzimi. Dhe marrë Krishtin dhe thanë mi për ja Krishtit të shëmrapa edhe me shpirt edhe me sedhin tonë. Pra ndaj urime edhe u shëtnoshi. Sakramenti i korpit të Krishtit është festa eukaristisë, sakrament në cilin Jezusi në la kujtimin e gjallë të pashkëve të ti, ngjarje kjo e rëndësishme për mbar besimtarët e krishterë.